E përmendëm që bëhet fjalë për domethënë Rama është ankuar, pse po godisni vetëm nga neve dhe nuk godisni nga krahu tjetër. Në ndërkohë, Yuri Kim del dhe e thotë jam shumë e zgjënjur për sa i mirë ta irin që duhet të kuptojmë një gjë. Goditja e ministrave në çdo vend të botës është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë që t'ia provosh fajin, implikimin etj. Etj. Edhe në Itali që u bë gjitha i proces i madh manipulite, nuk se u dënuan shumë ministra, për mos e thënë vetëm një i shëndetësisë që i gjetën parat edhe në për dysheke dhe në për karrige. Prandaj, them që dënimi ministrave bëhet me këta akuzën shpërdorim detyre. Hajde gje shpërdorim detyre dhe lirimi Sajmir Tahirit në një farë mënyre, ishte një bonus që u dha me qënë se dënimi ishte me një term shumë të përgjithshëm, si e shikoj unë pakten. A ka të drejtë Rama? Po, ka të drejtë Rama, sepse ka një lloj presioni nga ambasada amerikane për drejtësin, dhe këtu unë bashkojmë me Bushatin, që pasaj kjo drejtësi vepron në mënyrë të pak koordinuar, dhe bën edhe dënime me akuza, dhe me, domethënë, kur vjen dënimi është shumë i... është pra i pakoordinuar, sepse çohet Yuri Kim e thotë godisni ministrat, këta dalin e godasin vetëm majtas. Unë djathas akoma nuk kam parë. Duhet të përgjigjet dikush. Po mirë, me edhe djathas duhet të përgjigjet dikush. Në qoftë se jemi në këtë derexhe, jemi për këto 30 vjet që ka drejtuar herë njëri, herë tjetri. Kështu që është normale që Rama t'i kërkoj të paktën mos bëj presion mbi drejtësinë. Do ta bënte çdo kryeministër.